Kiri Merica 20 vjeç dhe Sadri Selaci 26 vjeç, të dyshuarit për vrasjen e 23 vjeçarit Florian Selimi nga Sula i Fierit, do qëndrojnë në masën e sigurimit Burg pa afat. Të rinjt banues në të njëjtin fshat me viktimën dolën përpara gjykatës në Fier nën masa të forta sigurie. Mësohet se dy të rinjt para trupës gjykuese nuk e kanë pranuar akuzën e vrasjes së Florian Selimit, por gjykata vendosi të pranojë masën e sigurisë që u kërkua nga prokurori çështjes Hysen Ajslajeri. Krimi i rënd ndodhi fundjavën e kaluar. 23 vjeçari Selimi u gjetë në një kanal me fytin e prerë. Autorët e kishin qelluar atë disa herë me thik duke i shkaktuar vdekjen. Trupi i pajet u gjetë i hedhur në një kanal në vendin e quajtur Kthese Amilit. Pak metra më tej u gjetë dhe mjeti i viktimës me një rëngom të hequr. Motivet e vrasjes mbeten ende të paqarta. Dyshohet se në vitin 2015 Selimi kishte vjedhur e më pas kishte djegur një makinë në lagjen 15 tetori në Fier.